Mi ne bi željeli sad da građani nešto trpe, dok imamo te zalihe stare brašna, mi to nećemo da poskupljujemo, ali ako budu nestale te stare zalihe, a morat ćemo brašno da kupujemo po novijoj ceni, morat će malo i pecivo da poskoče. Nërse është 36-40, pa tjetër, se një mbëlloj obligimet e mija. Kom pagu i punëtor, kom qëra, kom transportin. Ose të mbëllëm, dy variantaj, të ikëm jashtë. Në originale, e ku marë 36 cent kilën e milit. Presë ndim nga shteti, o t'i liraj rrugë të në ndivoj. Ti ullë taksa, t'i qitë krejt taksa, do t'jetohem në dëqish. O t'na bin mil për Tiranëve, për Macedonia, për Malit Zi, për Shqipëria, pëse jo për Italia, fillë mas luftë të ka arë mil për Amerike, pëse tash më zdinë.